Përshëndetje Artan. Përshëndetje. Shka lëvë? Mirë, mirë. Bukur shumë. A e lëvë ti? Ka pak. Shpu kalan? Shumë bukur. Apo të pëlqen me borë, se këna pa? Po, po. Ma mirë, ma mirë. Ma mirë me borë, se pa borë. Mira. Si ju ka hi e këtë në bjeshve pa borë. Sa thu fel borë atë? E dikon 5-6 cm. E? Shumë shumë.